Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Koronavirusi përkeqësohet situata në vend, gati 1000 të infektuar në 24 orë. Situata e koronavirusit në Shqipëri po përkeqësohet çdo ditë më shumë. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar pozitiv me COVID 942 persona nga 3856 testime të bëra. 199 raste në Tiranë, 80 në Tiranë, 57 në Elbasan, 52 në Vlorë, nga 39 raste në Shkodër, Lushnje, 33 në Lezhë, 32 në Fier, 30 në Kruj, 29 në Kavaj, 26 në Kamës, 25 në Sarandë, 22 në Kukës, 17 në Patos, nga 16 raste në Gjirokastër dhe Shijak, 14 në Librazhd dhe nga 12 raste në Berat, Dibër, nga 11 raste në Korç, Rrogëzhin, Gramsh, Kuçov, 10 në Kurbin, nga 9 raste në Mallakastër, Vau i Dejës, Divjak, nga 8 raste në Pogradec, Peqin, Skrapar, nga 7 raste në Mirdit, Mat, Bulqiz, nga 6 raste në Delvin, Malësie Madhe, Prenjas, nga 5 raste në Tepelen, Cerik, nga 4 raste në Puk, Urvajgurore, Belç, 3 në Devol, nga 2 raste në Has, Tropoj, Përmet, Selenic, Memalijaj, Kolonj, Poliçan, Këlcyr, Konispol, nga 1 rast në Roskovec, Klos, Vor, Pustec, Dropull. 5 qytetarë kanë humbur betejën me COVID-19 në spitalet COVID. 2 qytetarë nga Tirana, 2 qytetarë nga Lushnja, 1 qytetarë nga Tepelena, të moshave nga 43 në 87 vjeç. Në 24 orët e fundit janë shëruar 455 qytetarë, duke hetuar numrin e të shëruarve 48377 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtohen 405 pacientë, 25 në terapi intensive, nga të cilët 10 pacientë janë të intubuar. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.